Përshëndetje nga Hotel Boka. Jemi këtu me banja termale të Hotel Bokës. Tani do t'ju tregojmë rreth këtyre banjave termale dhe ujit të famshëm të Ligjave. Kemi këtu një nga vaskat dhe kemi dhe zotrin këtu që të na shpjegoj rreth banjave termale. Temperatura e ujit të banjave termale të Ligjave në Elbasan arrin deri në 58 gradë deri në 60 gradë. Ky uji është i shëndetshëm për shumë smundje. Çfarë për reumatizmin? Për reumatizmin? Për diabetin? Nervin sciatik dhe shumë smundje tjera. Sa minuta duhet të rrijë një person? Tani në momentin që personi hyn brenda nuk duhet të mushi 10 minuta, ose më mirë bëhet shpjegimi ku fillon të dalë djersa, në tjen djen në balë djersën, atëherë dhe dalë, sepse atë ujë... Sa rekomandohet në vit kjo, ose sa dit po themi duhet që një person... Po të pakën 10 dit që të pakën 10 dit. Tamam, dhe pasaj dy herë në vit nuk është keq se e bërë. Për të gjithë ju që ndiqni këtë video, sugjerojnë të mik tuaj, dhe për të bërë rezervimin për të Hotel Boka, klikoni linkun e mposhtëm.